Viti 2023 është premtues për një sezon turistik pozitiv. Si pas tur operatorve, strukturat akomoduese janë gati për të përbaluar fluksin e turistëve, por si do të shpenzojnë për pushimet këtë vit në Shqipëri. Shmimet urritën që gjatë vitit kaluar dhe kanë posuar atë stopim rritjes. Për e që kosa paga do të mbeteshin të pandrëshuara, si pas batit edhe qmime turistike do të mbeteshin po njësoj, por me rritjen e pagës minimale si dhe pagave të administratës shtetërore, për kreun e tur operatorve duke që do të revizin halkat e ekonomis duke ndikuar në rritjen e qmimeve. Nëse ne do të analizojme dhe faktorët të tjerë në dërhyrjen e qeveriz për rritjen e pagave, në sektorin në sektorin administratën shtetërore, natyrshëm që kjo rritje do shqyqërojt edhe me rritje të pagave edhe në sektorin privat. Rritje e qmime, e, e pagave në sektorin privat, do të jetë, do të rrisë kostat e shërbimeve. Dhe mund të sjellë pasoj rritjen e qmimeve edhe, në pushime, pra në ofertën turistike. Destinacionet kryesore të shqiptarve për të pushuar gjatë sezonit të verës mbete në Greshia dhe Turqia. Si pas vatit, këj vit do të ketë shtenjtim të, të qmimeve. Ka një rritje në raport me vitin e kaluar. Ne kemi parasysh që vitin e kaluar kishtë ato faktor që ishin mas pandemisë, natyrshëm kishtë edhe oferta, dhe qmimet në raport në vitën e kaluar mund të jenë dhej në 10% më të larta në disa desinacione që ju përmandet, pra në Turqi, Greqi.